Përshëndetje. Sot kemi 2 orë gjuhë. Tema mësimore: lidhëzat, kompetenca, njohuri gjuhësore. Rezultatet e të nxënit: dallon lidhëzat në fjalitë e dhëna. Tregon funksionin që luajnë lidhëzat në fjali. Dallon lidhëzat bashkërenditëse që përdoren në fjali. Krijon fjali duke përdorur lidhëzat bashkërenditëse. Fjalët kyç: lidhës, bashkërenditëse, fjalë, fjali. Zhvillimi i mësimit. Lidhëzat. Lidhëzat lidhin 2 fjali ose 2 fjalë. Ato mund të lidhin 2 emra, 2 mbiemra, 2 përemra, 2 folje, 2 ndajfolje. Japim shembujt. Lidhëzat mund të lidhin 2 fjalë që mund të jenë 2 emra, Mira dhe Jona, janë shoqe. Në këtë rast, emrat janë Mira, Jona dhe lidhëza që lidh këto 2 emra janë dhe. Mira ose Jona. Lidhëza në këtë rast është ose dhe ka lidhur emrat Mira, Jona. Lidhëzat mund të lidhin 2 mbiemra. Qielli ishte i kthjellët dhe i kaltër. Mbiemrat në këtë rast janë i kthjellët, i kaltër dhe lidhëza që i ka lidhur ato janë dhe. Lidhëzat mund të lidhin 2 përemra, unë dhe ti, ti dhe ju, ti ose ai. Përemrat janë unë, ti, ju, ai dhe janë lidhur nga lidhëzat dhe ose. Lidhëzat mund të lidhin 2 folje, lexoj dhe shkruaj. Foljet janë lexoj, shkruaj, kurse lidhëza që i ka lidhur është dhe. Lidhëzat mund të lidhin 2 ndajfolje, afër dhe larg. Ndajfoljet janë afër, larg, kurse lidhëza që i ka lidhur është dhe. Lidhëzat mund të lidhin dhe 2 fjali, siç e tham. Koncerti ishte i bukur dhe fëmijët u kënaqën shumë. Fjalia e parë në këtë rast është koncerti ishte i bukur. Fjalia e dytë, fëmijët u kënaqën shumë. Dhe të dyja këto fjali janë lidhur bashkë me lidhëzën dhe. Koncerti ishte i bukur dhe fëmijët u kënaqën shumë. Në rastin tjetër, ne e përdorim lidhëzën kur nuk duhem të përsërisim 2 herë të njëjtin emër. Fëmijët duhet të luajnë, por të mos e teprojnë. Në rast se ne këto 2 fjali do t'i ndanim, lidhëza në këtë rast është por, ne i veçojmë këto 2 fjali. Fëmijët duhet të luajnë, fëmijët të mos e teprojnë. Ne kemi përdorur lidhëzën por për të bashkuar këto 2 fjali. Disa nga lidhëzat janë e, dhe, edhe, kurse, ose, prandaj, por, kur, ku, se, që, në qoftë se, sikur, sepse, me që, posa, që kurse, e të tjera. Kalojmë te puna me tekstin. Ushtrimi 1. Pasi ju të keni lexuar dhe njëherë informacionin në tekst dhe të keni përsëritur disa herë lidhëzat, do të filloni të punoni ushtrimet në tekst. Ushtrimi 1 thot: nënvizo lidhëzat. Çfarë lidhin ato? Marrim bashk fjalinë e parë si shembull. Eneida dhe Bardha janë shoqe. Cila është lidhëza në fjalinë e parë? Lidhëza në fjalinë e parë është dhe ajo ka lidhur 2 emra, Eneida, Bardha. Ju do nënvizoni lidhën dhe sipër fjalisë do shkruani se çfarë ka lidhur ajo. Do të punoni me radhë dhe fjalitë e tjera në libër. Ushtrimi 2 thot: shndërroj fjalitë sipas shembullit. Nënvizo me të kuqe lidhëzat. Shikoni fjalitë. Ju ka dhënë 2 fjali autori. Shohim shembullin që ka kryer ai. Limani
ish është i bukur. Gjiri i qetësisë është i bukur. Autori ka përdorur lidhjen dhe për të lidhur këto dy fjali. Limani dhe gjiri i qetësisë janë të bukur. Fjalitë e tjera do t'i bashkoni ju me një lidhës që ju duket e përshtatshme për t'i lidhur këto dy fjali. Kalojmë tek ushtrimi 3. Ushtrimi 3 thot: shndërroj fjalitë sipas shembullit. Po ta vëmë re me kujdes, ushtrimi 3 është e kundërta e ushtrimit 2. Në rast se në ushtrimin 2 autori kërkonte që ne të bashkonim dy fjali me një lidhës, në ushtrimin 3 ai e ka bashkuar fjalit me një lidhës dhe kërkon që ju të krijoni dy fjali, ta ndani pra fjalin. Miri dhe Edi shkuan për peshk. Atëherë e ndajmë këtë fjali në dy fjali të tjera. Miri shkoi për peshk. Edi shkoi për peshk. Kështu do vazhdoni dhe me dy fjalit e tjera që i keni në libër, si detyrë shtëpie. Krijoni 3 fjali duke përdorur lidhzat që lidhin dy fjalë dhe 3 fjali duke përdorur lidhzat që lidhin fjali. Mësuesja ju ka dhënë dhe një shembull. Shikojini me kujdes ato. Punoni bukur dhe pa gabime në fletore. Ju uroj një punë të mbarë.